Studentët Adela Gjaferi, Klea Dushku, Flaudia Ostraza, Fioralba Ahmeti, Adena Alijej, Kristina Sealiesi dhe Gania Kimi të Departamentit Menaxhimit në Universitetin Aleksandër Mojsiu të Durrësit kanë fituar çmimin e partë të konkursit të ideve dhe projekteve për krijim në një biznesi. Ky është viti i dytë radhazi që Departamenti Menaxhimit në bashkëpunim edhe me Dhomën e Tregtisë dhe Industrisë së Durrësit kanë organizuar një konkurs të tillë. Studentët dhanë idetë e tyre mbi studimet e biznesit. Pra, ideja jonë është për krijimin në një biznesi, për nxjerrjen, kultivimin, për punimin e krimit, dhe kë kultivim do, dhe kë mendaf që do të gjithet, do bëhet vetëm për veshën të tona. Krimi në një aplikacioni, të vitin e kemi quajtur Electronic Form of Information, dhe bën lidhje për me studente dhe pedagogve. Atë kjo lidhje bën në përmjet leksioneve, ku në këtë aplikacion leksione do të kalojnë nga pedagogët, dhe gjithë studentët do t'jetë në 10 euro, është një paketë 10 ore, dhe do të studentë për lëmë logarit në të të. Qëfar eksaksisht ofron në Kampisko? Urtim të det në Kampisko ofron në aktivitet e arbituese si për shumë mund të mbrimit dhe përshkimit, gjithashtu ata ka në mundësi turistët të shikojnë me bukurin e prejtetit të qytetit tonë të Durrësit, me varë të hipin nga 8 deri në 12 persona, dhe du me tjenë zgjatë nga 4 deri në 5 orë. Ajo që ka e bënë më atraktive, më interesantë të Durrësit, është fakti se peshku që do peshkojnë nga ta turistë, që gjithashtu do servire të tërë në varë. Dhe pagesa është 30 euro persona. Rektori i Universitetit të Durrësit, Ksenia Anela Sotirovski, e pranishme në këtë aktivitet, i ka përgëzuar të gjithë studentët për pasionin, intuitën dhe idenë e biznesit, si dhe për punën e bërë për realizimin e projekteve. Juria drejtuar nga kryetari i Dhomës Tregtisë, Andrea Gjavara, dhe përbërë nga deganja Fakultetit Biznesit, Azeta Tartaraj, përgjegjësja e Departamentit Menaxhimit Olta Nexhipi dhe pedagogu Bajram Kursita, dëgjuan prezantimin e projekteve nga grupet e studentëve dhe më pas shpallën fituesit. Fituesit e çmimit të parë për 50.000 lekësh ishin studentët e grupit Metanoja, që sollën idetë e krijimit të serave në shkolla për të mësuar kështu pjesëmarrjen e nxënësve në aktivitete shlodhëse dhe angazhimin e tyre për mbrojtjen e mjedisit. Çmimi i dytë prej 30.000 lekësh u akorduan studentëve Leonard Paturri, Kledis Mullahi, Ervis Haka, Stelina Saraci, Ege Muçllari dhe Jason Shehu, ndërsa çmimi i tretë prej 20.000 lekësh u akorduan studentëve Joiner Lilo, Adesiana Bështika, Angela Spahiu, Elda Koni, Endius Pisari, Igdi Zeno dhe Rodina Lica. Ndërkohë çmimi special të rektores e ka fituar grupi studentëve të përbërë nga Hume Muça, Angela Qoqo, Adile Delibashi, Blerina Ibrej, Gjevahire Mazreku dhe Gjulian Reqi.